Ka gjëra që nuk thuhen me zë, sepse nuk doja t'ju lëndoja. Edhe kur më dhem të shpirti, buzëqeshja për ju. Baba im shtyll që nuk u lodh kur, edhe kur unë rashti nuk urzove asnjëherë. Më mësove të hesht jo të ik, të përballë me jetën, edhe kur ajo nuk është e drejtë. Në sytë tu pash frikë që nuk e the, por prap më dhe forcë edhe kur vetë nuk e kishe. Nëse jam në këmbë sot, nuk është rastësi, jam vajza jote, dhe kjo më ka mbajtur gjallë çdo ditë. Familje, ju jeni arsyeja pse nuk u dorëzova, kur dhimbja më mbyste, unë për ju ngrita, edhe kur nuk ju tregova sa shumë më dhem të brenda. Zemra ime rrithet fort, vetëm që të mos ju thyhej zemra. Nëna ime, fjalët nuk më dalin lehtë, ti nuk më dhe vetëm jetë, por ma fale edhe një herë tjetër, ka trupi yt më dhe shpres më dhe dritë, një pjesë e jotja sot në kraharorin ti. Sa net ke qarpa zë pa ankes, sa her ke buzëqeshur vetëm që unë të mos e vëreja. Nëse Zoti ka emër në këtë botë, janë duart e tua që më kanë mbajtur gjatë sot. Familje, ju jeni lutja ime pa fjalë, forca ime kur unë nuk isha më, edhe kur dhimbjen e mbajta për vete, bëra vetëm që jeta të mos ju rëndonte juve. Motra dhe vëllai im, sa here jeni trembur për mua, e unë ju thosha jam mirë, kur nuk ishte e vërtet kur. Ju pash frikën në sy, po shpresën në zë, dhe më u thye shpirti, që nuk munda t'ju tregoja sa keq isha vet. Më falni që unë mbylla, që nuk fola kur duhej, nuk doja t'ju shija të thyer, nuk doja t'ju mbysja me dhimbje, në heshtjen time kishte dashuri o largim, ju jeni gjaku im, jeni veç shpirti. Familje, ju jeni arsyeja pse jam ende këtu, se nuk u dorëzova, se luftova pa zë. Nëse sot marr frym, nëse kam dritë në këtë jetë, është sepse ju më deshët, edhe kur unë nuk dija si ta thoja dhimbje.